Jam mirë njohës për mundësin e përkujtimi të këti për vjetori, pasi një mbëdhjet koriku është më shumë se sa thjesht e kaluara e bosnjë hercegovinës, është gjithashtu një kujtes e kostove të të mershme për të gjithë ne, kurua kthejmë shpinën, vlerave të përbashkëta njërzore. Kështu e kujtonish presidenti Amerikan Bill Clinton masakrën e srebrenicës 25 vjet pasi trupat serbo-boshnjake, për e Europën në një prej krimeve më të rënda masive që prej luftës e dytë botrore. Video mesajji një rilë që drejtoj Amerikan kër organizata e kombëve të bashkuar e shpalli Srebrenicën zonë të sigurët, para hyrjes të trupave serbo-boshnjake, u shfaj gjetë një ceremonie të thjeshtë për kujtimore në memorialin e potoqarit në Srebrenic. Përshka këtë pandemisë të Covid-19, pjesmarja ishte e kufizuar dhe të pranishmit mbanin maska dhe ruanin distancën sociale. Homaje u shvillua në Vareza e gjithashtu në nënd viktimat të tjera të genocidit serb, ku fomate të cilve u zbuluan së fundmi, u varosën pra 6.610 viktimave të identifikuara, rreth 1.000 persona mbeten beten endet të shdukur. Forcat serbo-boshnjake të uthequra nga generali Ratko Mladic, sulmuan në klavën e Srebrenicës, ku ishin strehuar edhe 20.000 musliman të Bosnjës në nëmbrojtje në Okobës, pasi Srebrenica ra në duart e Serbëve në njëm dhjetë të 1995 e nënçinte dhe fëmijo të ndan nga burat dhe u dërguan në teritore të kontroluar nga ushtria boshnjake. 8.000 të bura dhe djemu ekzekutuan nga forcat serbo-boshnjake, rrët 6.000 prej të cilve, të kësa përpicheshin të aratiseshin në pyje.